Po, nga të gjitha palët apo jo? Po nga të gjithë sa të mundem do. Po të patë nga pala parlamentare apo flasin se ashtu. Po pra, po flasim edhe nga opinioni, se edhe opinioni do gjykojë do thotë kë zgjodh. Opinioni si ta zgjodhën Arançanin, yll botë do thonë do dorë trokasin gjithë. Dhe sa i madh hierosh. Dgjoj lir. Po problemi është opinioni ne nuk e sondojmë dot, sepse këtu nuk ka as sondazhe të vërteta, as opinion. Po s'ka, si do marrë vesh. Duhet të ketë disa karakteristika, dom që të jetë sa më dinjitor, sa më serioz, sa më i përgjegjshëm, sa më bashkëpunës. Kjo i mora vesh pra. Po, ja. Po ndërkohë, mendimi. Nëse një nga palët parlament kundërshton, ti do jesh dakord, do thuash, po desa ti kundërshtohet nga kjo palë, edhe mos filozofia. Tani nëse dikush ka qëllim vetëm të kundërshtojë, është çështje ti, do. Rëndësi ka ne që do të votojmë, ata që do të votojnë të jenë të bindur që po bëjnë një zgjidhje të mirë për Shqipërinë këtë moment kaq. Si ka mundsi? Ço të them tjetër? Dhe duke si njeri me kaq pak pretendime, edhe pse një parti me shumë vota, sa që të kemë përshtypjen nga ndonjëri lir, thua po më ky lir vetë, çka ka që e çmendi këtë drama më? Ky po i pret po i thotë, "Ja mo, ky drama po kërkon gjithmonë po thotë një sekond, i lir, po ama tani do ta mbyllim këtë punë koalicionit, do firmosim koalicion, ma veshë drejt ti." Ti e thua. Po. Çka i qetë? Po nuk e firmosim po tani. Nuk e firmosim gjë akoma. Po ne kemi punë tjera më të rëndësishme çanë që ato. Po ka më të rëndësishme se sa koalicioni më i lir. Po si s'ka gjë më të rëndësishme, koalicioni është një interes i LSI-s, është interes i pasuesit. Tu ka çaj ndërsë më parë. Po si do bëjmë punën nëse nuk ka vendimarrje me lirë, vendimarrje kërkon majorancë. Koalicioni është funksionon. Po tani një pyllë tani me lirë marrveshën, bëron kontratën një pyllë. A mirë, dakord. Apo jo, apo dakord. Po ma thuaj vetë lutem, son tani jam serioz, unë urrej me buzëqesh, jam shumë serioz. Po edhe unë jam shumë serioz. Kontrata mbaron në 1 prill lirë me ta. Nuk mos u shqetëso pra dgjë. Unë nuk jam shqetësuar fare më. Unë tani jam në enfaz me publikun. Po. Po them, kontrata mbaron në 1 prill. Çani ti ende se ke vendosur? Çani ne sjas ka vendosur akoma çani ne jemi në koalicion, vazhdojmë të jemi të përgjegjshëm, përmbushim detyrimet ndaj këtij koalicioni. A do jesh edhe koalicion me Partinë Socialiste në zgjedhjet e 18 qershorit i lirë me? Jemi në koalicion me Partinë Socialiste për vendimet e ardhshme, nuk vendos dot un. E pra, për fat për fatin të mëkej se ti do dohet bëje një super lajm, e kuptoj. Jo, më fare, beton. Një president sa më konsensual ti mundsh, mendoj që mjafton për sot. A do mendimin tim? Po. Unë e bindoj do jesh. Po më dakord, mendimi yt, dakord. Do të them të tjetrën. Që ne e bindu që ti s'do jesh, nëse kjo protesta që është tani masivizohet dhe bëhet vërtet serioze. Ç'lidhje ka kjo me protestën? Ne